teksa temperaturat kanë arritur maksimumin e tyre, metropoli Verjor vijon të kthehet në një kantier mbetjesh. Nuk është as pak e vështirë që gjësh grumbuj mbeturinash, sapo të lësh akset kryesore të qytetit. Brigjet e lumit kirë tashmë janë të rrethuar nga pirgje mbeturinash në çdo cep, pamje cilat i e përshtypjen se këtu gjendet një landfill. Shumë pranë banesave të lagjes Skënderbeg hidhen tonelata mbeturinash dhe inertësh të ndryshme duke krijuar një situatë mjaft problematike. Ndërkohë prezenca e mbeturinave, gërryerja e shtratit të këtij lumi dhe prania inertëve kanë ndikuar edhe në devijimin e shtratit të lumit Kir, duke dëmtuar ndjeshëm bazamentin e tij, e përpasoi duke rrezikuar 10 banesa të zonave përrreth. Ndër vite dëmët që ka sjell fenomeni natyror i erozionit po ashtu janë të mëdha, ashtu si erozioni edhe mbeturinat kanë pushtuar lumin kirë thuajse në çdo pjesë të tij. Në gjithë këto vite, aksionet për pastrimin e tij kanë qenë shumë të pakta krahasuar me nevojën që ka. Asnjëherë në fakt nuk është menduar seriozisht që ai lum të pastrohet dhe që të rehabilitohet për ta ruajtur dhe për ta mbrojtur atë.